që ky kontrast është akoma më i madh sot, kur shohim përpall nesh që ekipi që po na ofrohet në Tiranë është prapë ekipi i Gjumit. Ekipi që fleti Gjumë 4 vjet, vjen prapë në Tiranë dhe thotë: "Ju zënë sytë puna se ne duham të flejmë prapë, po kësa herë të flejmë parlament." Asnjë në Tiranë nuk është aq budalla që pasit këtë parë çfarë ndryshime ka parë Tirana, ta ndrojmë zgjimin me Gjumin, punën me gërhimin. Ndaj miqtë e mi, është shumë e rëndësishme që teksa ne si bashki afrojmë 21 qershori, që është 2 vjetori i zgjedhjes tonë kryet bashkisë, bëjmë një bilanc edhe të këtij viti dhe pastaj njerëzit vendosin vet. Nuk ka rëndësi a janë socialist apo demokrat, po të vendosin vet. Nëse të demokratët duan të kthehen prapë ke Gjumi, le të kthehen, po unë besoj që ne i kemi respektuar dhe i kemi shërbyer njësoj. Ndaj u themi dhe demokratëve, në këto zgjedhje zgjedhim shërbëtor për popullin, jo sundimtar, shërbëtor që i shërbejnë njësoj njerëzve, pa diferencim. Dhe mendojnë që ka ende budallën Tiranë që do votojnë një ekip humbësash kur ne jemi duke punuar për ditë në asnjë mënyrë. Asnjë kthim mbrapa në Tiranë. Jo vetëm kaq, po humbësi bashkisë sot ky sjell dhe kandidatin tjetër që humbi. Kandidati tjetër ishte burr shumë i mirë, po sa humbi në Tiranë. E rrafë me 50.000 vota, thot tani votoni prap këtë që e refuzu ti herë. Madje jo vetëm kaq, po thot un Halimi që na refuzu, marrim dhe gritën që refuzoi Durrësi. E, pak njerëz kanë Tiranë që duhet sjellim dikë që Durrësi nuk e donte. Pastaj da që ta kompletojmë listën, do sjellim tha dhe Fatmir Mediun. Në Tiranë, unë mendoja që ne duhet bëjmë Gërdecin si Tirana. Propozimi tyre është ta bëjmë Tiranën si Gërdeci. Në asnjë mënyrë. Kjo është shakaja më e poshtër që mundi bësh këtij qyteti. Ti sjellësh Gërdecin në Tiranë dhe thuash kjo është oferta e Republikës së Re. Kjo është Republika e Re? Kjo ishte Republika e Re 90 ditë në çadër për t'i thënë Tiranës: "Ne nuk e dum punën, ne dum Gjumin dhe kjo është oferta jon, oferta e humbësave." Dhe si qershia mbi tort, vjen deputet në Tiranë Saliu. Imagjinoni dot, duhet kesh shumë pak respekt për banorët e këtij qyteti, se sa ti sjellësh Saliun dhe Mediun si oferta e Republikës së Re. Dhe përgjigja e Tiranës është jo. Në asnjë mënyrë. Bollu tallët 27 vjet. Shakaja mori fund. Dhe ne duhet vazhdojmë përpara, miqtë e mi, me punë.